Ky është i projekt 100 fshatat, projekt nga qeveria. Flasim për fshatin Mjed, do të ketë investime në infrastrukturë, në shëndetësi, në arsim, bujësi, edhe në rrjetin elektrik. Bashkia Vaudensi ka bërë të gjitha hapat të cilët janë caktuar nga qeveria, janë bërë projektet në infrastrukturë, janë bërë rekonstruksioni i shkollave, kopshteve, po ashtu është bërë projekte për kanalet e para, kanalet e dyta, të cilët do të kenë një investim jashtëzakonisht të madh. Pritet që të ketë një investim edhe në energjinë elektrike në rrjetin, i cili pritet filloj shumë shpejt, por nga qeveria akoma s'kena pas një përgjigje të saktë se kur do të jetë. Fshati Mjed është një fshat i madh i cili është ngjitur me qytetin e Vaudensit. Është një fshat i cili ka rreth 3000 banor dhe pritet që të jetë një nga fshatat më model të bashkisë Vaudens. Kjo fal edhe kryetarit të bashkisë, edhe këshillit bashkiak, edhe stafit i cili po punojnë për ta zhvilluar këtë fshat. Është një projekt që pritet të ndryshojë faqen kësaj zone. Është përqendruar gjithë vëmendja e specialistëve të fushave për katëse të bashkisë në mënyrë që të kryejnë sa më parë projektet për të dorëzuar më pas ndrinë në fond. Absolutisht, gjithë stafi i bashkisë Vaudens është duke punuar maksimalisht për të kryer këtë projekt dhe bashkia Vaudens i ka kryer të gjitha detyrat për këtë fshat. Të gjitha detyrat të cilat janë caktuar në këto fusha që unë përmenda më përpara.